Alo. O më Enzo, ku je? I kam bo ato lekët gati. Hajde se të pres te baza, hajde, mos u vono. Okej, hajde se të vinë çuna. Ha. Çojni ke, çojni. Çojni ke bazave. Edhe më sillni lekët. Hete. Hete. Më ka dhim kurrizi për ju. Ecër, Ma me që doja po shkërdhat. Po shkërdhata muti. Ecër, asi gjos do boshe. Ecër, mos bëf i vështirë, do të thash. Sa më të ty? So, Hajde. Jemi bëj. Fider. Na me në qanë, mos të shoh. Edhe i gjë tjetër. Daç më vrisin, daç merrni peng. Mo këtë këtu, vllajin tat, me ma sjell mu, edhe me më kap, edhe me më mor peng, s'ka shanse, në rregull. Ula dhe dorë, në bish. Që të bëm? Do flasim bashkë më. Hajde se fol. Për të fol kena. Ikim vlla. Ma një të çanën tim, se ke gjithë ato lekë më. Hapi mirë? Ha, Që është kjo? Hyna e pas kam futer. Mos më legjena dhe mu. E po si shkoi ai dhe gjithë lekët e madhe të atyre më. Qa ke se kam thonë, atë në shumë, për se kam thonë gjë. Pse si ke thonë lekë? Po i Allah, bo, ta alësh ti. Po ku janë lekët? Po shpi më janë lekët, ta alësh ti. Ja kena fut. Po normale. E, ta. Het. Hajde.